Takoj minore dhe katëror, zonja zotri, ekipi është prezent. Milejm Zeka, Fred Cako, Albatros Regjaj, Bledi Mane. Është ky rreth katërori ditëve të nxehta dashurish, po aq shumë duam konspiracion. Do doja ta nisja direkt me Albatrosin aktualitet. Aktualiteti im është shumë i thjeshtë, pam kryeministrin, jo vetëm kryeministrin, ministrin gjithë duke dalë, duke thonë se si janë shoku me ato që ka ndodhë të onkologjiku, pas ta jo i farë leksioni, jo këtë janë lekë të miletit, jo duhet kështu, jo duhet ashtu. Ta stilën thuj se po jetojnë me një dimenzion paralel, dhe s'kan lidhje me realitetin, thuj se për jertë parë po i dëgjojnë disa gjona. Zdo njëri që ka shkute që se utoja, i di këtë mua bete. Atyre ne ju themi i gjë, që pse e pranoni logjikën ju, që më më shefe vërteta për juve. Don këtu është ajo logjika që shefi s'bën mi tregu të vërtetën, shefi do të mi tregu gjithçka mirë. Kur shkon zotria piktori me vizitu që se u tën, 2 orë përpara shkon shpura atje, e pastron parkimin, vendos rregull, edhe aty dihet, unë shkoj që se u tën shpesh, do edhe si pacient, edhe si të ndërkohë shoqërohesh me mjek, bësh mjek, shkoj shpesh, e di që kur vjen një zyrtar i lart, aty vendoset rregull e dim 2 orë këtu ka rregull. Si ti kaj, vazhdojmë prapë të njëjtën. Edhe kjo është një gjë që duhet thonë dhe mos sillen thuj se janë në një dimension paralel dhe si këto gjona po ndodhen për të parë. Tjetra, tash do marrim menaxher nga jashtë ne, sa ata po vinë menaxher nga jashtë edhe ata gjoja skuptojnë shqip edhe ku dinë do e bëjnë diçka më mirë. Jo, këtu nuk ka njerëz që nuk dinë. Këtu nuk ka njerëz që duan të dinë dhe nuk ka njerëz që duan të zgjidhin ato probleme. Sepse tash çka ndodh me barnat? Çka ndodh me barna të cilat faktikisht blehen me lekë të qytetarëve dhe qytetarët smundet me marrë ato barna. Barnat me skadencë, tjera, futësh ti në QSUT, 1.000 lekë ati duhet mi adhon 1.000 lekë treja, ja e pa ti të dera, pas taj enfermieri dihet tarifa, dihet ajo, edhe qëka është tjetra interesant. Vinë, ca jeti në dhomë aty, thonë, ej, shoku, miku, ky problemi ju zhidhët më letë nëse ti vjen të privati, për rrëth QSUT-ës, i ki gjitha të klinika privatet, njëtit mjek punojnë aty. E regruton pacienti në klinikë publike, e qënë të privati. Shumë pare kanë shqiptartë, ma e falë, do më donë. Shumë lek kanë shqiptartë, shumë kanë lek shqiptartë, dëse shkojnë gjithë të lek të ato klinika që janë për balë publikut. Që është zhjithë shumë thjeshtë, mosu bëkin se spedin, mosu bëkin se petizion për e tharë. Shqiptarët i kanë rjepur dhe vazhdojnë t'i rjepin. Edhe kjo është, do dashë unë kërkoj ndjesë që ngrita zonin, po edhe kërbëshërë rastin me kërku ndjesë edhe për herave të tjera, dhe më dhënë po se jemi njerës, kemi probleme, shqetsoni, edhe kjo është një gjithë që mu personalisht shqetson, konspiracioni më i madhës që po në kërkojnë neve të silim, i thujse me budalajnë dhe s'kuptojnë kur gjo. Milejm aktualitet nga neote? Dy aktualitetet të shkurtra e para që fitoria djathtës Le Penit në Francë, ka s'kjellë befasi dhe ndryshim politikave evropiane, dhe lajmi ma ekskluziv që është në gjithë botën, është që gjykata e lartë përfundimisht e ka liruar nga gjitha akuzat Donald Trumpin, akuzat të cilat i a kishte bërë Jack Smithi, i njëti kry prokuror. Po nuk është vërtet kjo. Nisë, këtë sa... Po nuk është vërtet kjo. Pse nuk ka e vërtet? Sepse ka thënë që gjykata supreme ka thënë që presidenti ka imunitet për veprimet e caktura në kapacitetin zyrtar, ma dje që dënë kuptonë që disa akuza mund bin, por ka hapë shtegun që të vendosën të thiren dëshmi të reja. Dëmonë, është proces shumë i komplikuar një gjurë kjo që me... Po, Jack Smithi... Qa është kjo Jack Smithi? Jack Smithi është prokurori i cili për qëllime puro politike, për ta dëmtu takimin e ish presidentit Thaçi me Donald Trumpin, ku do të shkruaj një marrëveshje historike mes Kosovës dhe Serbisë, për ta sabotuar këtë marrëveshje historike në ndikimin ruso-serb, i shpalli urdhër arrest Hashim Thaçit në Vjenë, në kohën kur ky po ndronte aeroplanin dhe ishte nisë për në rrugë për në Washington. Dhe tani që kanë rënë gjitha këto, është një lajm shumë i gëzueshëm,
edhe për ata që janë të arrestuar në Hagë, edhe për botën, edhe për gjitha. Gjetë Smith ka qenë prokuror në Hagë, ish lider Qarë aktualiteti kemi dhe të njështë prokuror në shtetet e bashkuarët Amerikës. Qarë aktualiteti kemi shpete e parë një replik të vogël me Albatrosin, mos keni frikë nga menaxherët e huaj vllaz se Shqipëria dhe Kosova, si që ka menaxher të huaj, ka dhe menaxher të tyre që punojnë në korporatat dhe më dha jashtë. Dhe nuk është më turp tani dhe më katë, që se ka frik, më nuk një menaxher i huaj është menaxher në menaxher në aeroportin e Rinasit apo që në spitalore, ashtu si që kemi ne vajzat dhe djemë shqiptarë, që janë menaxher në kompani deri te inteligjenca artificiale në Silicon Valley. Është një lajm grotesk po i gëzuar, regjistrimi i popullsisë na tregoi që vjet të ardhurat për frym e kishim 9000 euro për person gjatë ditit 23, por kjo ishte matur për 2.8 milion banor. Po tani, ndërsa tani që kemi vajtur 2.4 milion banor, na takon 1300 euro më tepër, pra nga kjo është e rëndësishme, jo fakti që është plak popullsia, emigracioni, kjo është rënim më i bukur. Ore, ju jeni bërë diktator, ju të jeni të drejtën për të bërë ironi. Po je bërë si Fredi, more, i bajnot të merë i pushtetin një... Tu e u plak popullësia, ka ikë gjithë dynjaja, ka vetëm administratë dhe pensionista. Po është ironi, more, a kuptojë qërë thash? 9.000 euro për 2... U bëni Laimi edhe Fredi, do më thonë janë bashku... A kupton, da një... Oke, sako qa këtë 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 k për futbollin, kampionat futbollin. Po çka ka këtë aktualiteti që dua, ky është triumfuar. Po tash spektatorët i din, domethënë që disa nga ekipet që priten që ta fitojnë këtë, që janë ekipet më të mira. Ka dhe konspiracion, ka dhe çik konspiracion. Po konspiracion, tash un prisja që në ndeshjen me Spanjën të dilte rezultati pozitiv për Dukën, domethënë. Ah, po ishte shkove shumë larg. Shkove shumë larg. Këtë konspiracion, këtë konspiracion prisja po. Ja, atëherë bëjë vetëm një lidhje ti që gjetë. Duka si duket nuk është aq i fortë sa shton. Bëjë një lidhje midis futbollit të Francës dhe të djathtës Francës. Po e patë, po se patë skaq. Pra, e djathta që fiton në Francë dhe futbolli francez, se doli Mbappé-ja tha që votoni për kundër të djathtave se historica. Po, dieta që këta të djathtat ekstreme janë kundër politikave të emigrimit, kështu që Mbappé-ja si menjëherë po miliarder. Atë tema e parë, po do flisim diçka tjetër, diçka pozitive, domethënë që un flas rradh për gjëra pozitive. Ç'është? Është fakti që ka një zhvillim në lidhje me infrastrukturën e Shqipërisë. Është ndërtuar kjo autostrada Kashar-Thuman, që është një gjë pozitive. Është duke u riparuar rruga e Durrësit e Ndroqit, domethënë duke u bërë ajo një rrugë që mund të kalohet pa rreziqe, me shpejtësi normale, sepse ka qenë e pakalueshme gati me gropa shumë. Dhe njëkohësisht është hapur tuneli në Llogara. Në Llogara, dhe kjo është diçka pozitive. Po punohet në rrugën e Elbasan Qaftan. Tash pse kush është arsyeja që është bërë kjo punë kaq me intensitet dhe kaq? Se na vite dhe bleti me Albatrosin. Arsyeja është se Darda e ka bishtin mbrapa. Arsyeja është sepse po vjen era e luftës dhe NATO-s i duhen këto rrugë kalime, sepse së shpejti Ballkani do të hyjë në konflikt dhe këto rrugë po bëhen me këmënguljen, me investimin e vendeve të NATO-s. Fol Milaim, fol. Fol tash, fol. Fol Milaim. Fol Milaim. Fracako në versionin Kadi në rrezikat të zonë fol. Atëre, vetëm Albin Kurti edhe Fracako flasin për luftën në Ballkan. Dgjoj, Albin Kurti e Fracako bën mirë që i bashkon se në përqendrim të dy se janë idealist. Tema e parë diskutimit në rrethin katror, po përpara një këshill në Habib Ledimale, sa ka shkuar apartamentet e tua atje? Lajmet e mira nuk përfundojnë nga kontakti në çdo stin. Ofertat e muajit korrik janë përsëri joshse. Apartamentet duke filluar nga 37.000 euro vetëm në kompleksin Mangalem 21 tek Lagja Alidem. Një projekt i ndërtuar me materialet më cilësore në treg, duke filluar nga materialet e hidroizolimit, termoizolimit dhe deri tek fasada, dyer, dritare dhe ashensor. Por për më shumë detaje kontaktoni numrin 068 40 49 444 dhe i shikoni vetë nga afër të gjitha këto. Kontakt, emri i madh, i një cilësie perfekte. Oh, sa bukur duken dhe flokët që të kanë dalë tani, kështu që je king tamam për kontakt. Tema e parë që kemi për sot do doja ta nisem me Fracakon. Dhe me të drejtë ai thoshte se kur diskutonin për temën i thoja unë,
Kjo e kadaresa, ka konspiracion dhe ca ko më thoshe. Mendon ti që ka një personazh në Shqipëri që të ketë më shumë konspiracion se kadare? Ndarje nga jeta e kadares, çfar ka të nëndeshme, fre cako? Tashi, konspiracioni është ky. Pse kadarea ishte një nga të paprekshmit në fushën e letrave dhe të kulturës, dhe të ishte në një farë mënyre rivalizusi i gjithë sistemit, paka shumë, do më thënë, duke mos qënë konformis 100% me sistemin. Arsyeja është se Enver Hoxha, vetëm dy takeme nuk guxonte t'i prekte. Këta ishin masonët dhe ata që ishin kriptoqifut, ose Jaudin të fshetë. Kadarea, ashtu si Janosh Kadari, që ka qenë një politikan gjuish në lindje, e din ata që e kanë dëgjuar, janë nga njëta familje, të cilët kanë ardhur gjatë kohës kur Ferdinandi dhe Izabele Kastiles bashkuan fuqitë e tyre në Spanjë, kundër muslimanëve dhe më vonë, pasi çifutët spionuan muslimanët te katolikët, më në fund të erdhi radha informatorëve për të goditur nga katolikët dhe u dëbuan në kohën e Sulejmanit të Madhërisëm, i cili u tregua shumë zëmërgjer dhe i pranoi gjujshët e lindjes këta në brenjë. Gjujshët e perëndimit, këta në brenjë, që flasin gjuhën Marano, gjuhën spanjisht, të përzierë me hebraisht. Dhe të gjithë këta u vendosën në zonat e perandorisë osmane, midis cilave u vendosën shumë familje dhe në Gjirokastër dhe në Vlorë. Është e çuditshme që në Vlorë janë vendosur familje gjuish, të cilat janë nga të rallat që janë marrë me buqësi, sepse ata gjithmonë janë marrë o me tregti ose me fajde. Familjet në Gjirokastër që ishin shumë gjuish, u larguan dhe një pjesë prej tyre qëndruan dhe u kthyen në muslimane, sepse ata e kanë traditë që të mbjetojnë, marrin fenë e vendit, jashtë në duke dhe emrat, në këtë rast muslimane, dhe brenda shtëpive të tyre kishin gjithmonë ritualet dhe zbatimin e dogmës të fesë jaudie. Kadarea ka qenë njërë për këtyre familjeve, ashtu si që janë familja e zekatëve, por një pjesë e madhe tyre u larguan, sepse ata gjene parë që bëjnë dalin shikojnë pazarin. Sa të trash janë njerëzit gjatë kohës që bëjnë pazar, shikojnë peshat, shikojnë, dhe kur dolën në Gjirokastër dhe panë që Gjirokastritët i shisnin vezët me pesh, u të meruan dhe pjesa me madhe tyre u larguan. Po një pjesë për tyre ngelen. Kurse në Korçë ka vepruar një mekanizm tjetër, ku muslimanët dhe ortodoksët e Korçës, Hoxha me priftin me despotin e Korçës, që i ndante pazari një lumë i Korçës, lumë i Mborjes, u bashkuan dhe i thot despoti Hoxhës, i thot këtë punës gjithunë si ti largojmë, i thot këta njerës ka që të rezikshëm që mund në kapin tregun. I thot o gjasi, i thot, më mblith lek, i thot nga zetarët, i thot, musliman, unë do mblith nga këta, thot, edhe o të zgjithon, dhe shkon në Stambol a i, dhe i thot këtyre të drejtuzve të fesë të fanarit, ortodoksa, i thot, duajnë takim me kryeministrin, me vezirin, e mart, edhe organizuan, dhe vede i lejnë qanta ju atje sekretarit me Flori. Edhe i thot, që kërkon të i thot, i thot një gjithë vogël dua, thot. E i thot, ajo qa kërkon, i thot, dua që pazari, i thot, nga të premte që kemi ne, se nuk lejohet ditën e pushimit të muslimanve dhe të ortodoksve, do me thënë e entja që e këshin muslimanët dhe e djela që e këshin ortodoksët që shkonin në kishë dhe këta në gjamë mitë e ente, nuk lejohet që të bëjnë një pazar. Dhe këta e këshin lënë të premte. Dhe i thot, ajo qa kërkon ti, i thot, unë dua që ta bim të shtunë, thot pazarin. Mi po e shtuna ishte ditë e pushimit të qifutve. Dhe dela ju atje, ajo që lexon të këto urdrat e sultanit, edhe thot, to popull, o milet, thot, pazari do shtyhet nga e premten të shtunë, dhe gjithë qifutët që ishin aty, ikën në kostur. Dhe sot
Çifutët e Kosturit janë çifutët që kanë qenë në Korç dikur, shumica e familjes po. Dhe ka dareja që një nga këto familje, familjet çifutë të vjetra sipas logjikës së vitit 1520, një vendosur në Gjirokastër. Po, të vendosura në Vlor, Gjirokastër dhe Korç kryesisht. Po me kadare quheshin që atëre që kadare quhen. Kadare, kadare. Dhe Enveroxha e dinte këtë dhe Enveroxha në fakt ka vrar dy mason, Teren Stoçin dhe Xhevat Korçën. Dhe për këtë është ndëshkuar rend dhe Enveroxha të gjitha veprat e tij vetëm në një rast flet për masonerinë dhe për gjuhëshit. Vetëm në të gjitha veprat e veta që ka, nuk i përmend kur. Dhe domethënë për Teren Stoçin, i cili ishte një mason i lojës Karbonara të Italisë dhe që krijoi Republikën e Mirëditës në para se të fillonin ato kryengritjet e vitit 1911-12, i dërgovi me Meçeun sepse jo për Xhevat Korçën, se Xhevat Korça është nga njerëzit kryesor që ka luajtur një rol të madh për dërgimin e Avni Rustemit, bratjen e Esat Pashës, për krijimin e Kongresit të Lushnjës, ka ardhur bashkë me konsulin amerikan të Torinos dhe kur ky vendosi të bënte vetflim me grevë urie, i ka dërguar me Meçeun i cili është lutur që ktheu ha ushqim sepse ne do të lirojmë shumë shpejt. Mirë po ai mori vendim, nuk e angri dhe vdiq nga uria dhe ky është një nga tërheqjet e veshit që i kanë bërë Enveroxhës. Mos kujtoni se Enveroxha ishte një njeri i pavarur. Dhe po ju them një sekret shqiptarëve që ndoshta s'e u ka thënë asnjëri. E di pse ka rënë regjimi komunist? Sepse në të gjithë lindjen, sepse me marrëveshjet e Bretton Woodsit të vitit 44-45 në Kaliforni, ishte lënë që prerja e parave të gjitha vendeve të lindjes komuniste do të bëheshe nga perëndimi, nga familja Rothschild. Dhe aq para sa do të hidhnin ata, aq do të përdornin ekonomit e këtyre vendeve. Edhe që ta mbyll, Manush, në këtë kuptim, këta që kishin vendosur që sistemi politik dhe ekonomik shoqëror në lindje të falimentonte, të dështonte dhe armik të shpallesh e terrorizmi islam mbas viteve 90, nuk i jepnin para. Paraja është gjaku në trupin e ekonomisë. Në qovë se një trup s'ka gjaku në mjaftushum, ka dhimbje dhe bje dhe smurë. Kupton, dhe kjo është arsua pse ra komunizmi. Nuk është se ky sistem ishte i dështuar. Të gjithë din nga bim, në qovë se ky sistem do të kishte parat të mjaftushme si që kishtë përëndimi, ky sistem nuk do të binte kur. Ka që këtë se kanë të gjuar besoj nga asnjë, po jote mund të përpa. Fredi, në aspektin ekonomik, kur farsejnë, si po kjo po haqë. Që në zika. Atere, rrim ke Ismail Kadare, konspiracionet që diti, gjera që si kimë nuk e kupton makro ekonomi, po s'kuptove këtë. Gjera të cilat në njërë absolute besoj që nuk jenë të nasë njerë në opinion. Cilat janë? E para, Ismail Kadareja ka qenë shqiptari më i ndritur dhe më nacionalist në 6 milion shqiptar dhe mbrojtësi më i madh i çështjes të shqiptarëve në ish Jugosllavi. Jugosllavia e Titos ka hapur dosje sekrete dhe ka pas nën vëzhgim Ismail Kadaren për çdo lëvizje dhe çdo vizitë që e ka bërë jashtë territorit të Shqipërisë për shkak të lidhjeve të tij shumë të veçanta që i kishte me shqiptarët e Kosovës. Kjo dëshmohet me dy fakte. E para, po ta lexoni krushqit e ngrirë që i kushton të plagosurve në demonstratën e vitit 1981 në reportet të spitalit të Prishtinës, ku kry personazh e ka Sadete Mekulin, një doktoresh super të njohur, gruja e të madhit Esat Mekuli, gjenerate Ismail Kadares, dëshmohet që ai ka pas lidhje direkte me njerëz demonstrata. 1, 2, jo në arrestu, kjo është lajmë akoma me i madhë, dy gazetare me famë botërore, Anmari Bustrëm dhe Ingmari Fruman, të radio televizionit suedis, jo në arrestu në Beograd, se? Në vitin 1981, vetëm për shkak të veprav të Ismail Kadares, që i morën në aeroplan nga Tirana në Beograd, dhe u a konfiskun librat Ismail Kadares. Lajmi numër 3... Po pse ka që frikë nga Kadareja sërbë? Sepse po të them duhet me folë një anë vetë me të tregu se me qëfar guximi intelektual Ismail Kadareja ka mbrojt qështje në shqiptarve në Jugoslavi. Mjafton të them edhe dy fakte dhe po e mbaroj. Letra publike e Ismail Kadares e botuar në gazetën Le Monde, që i adrejton presidentit francez Jacques Chirac, dhe për shkak të kësaj letre ai ndërprend pushimet,
pushimet vjetore dhe kthehet në pares. E kupton se çfarë fuqie marramen se ka pas fjala Ismail Kadares? D. Ismail Kadareja... Ta kishen atë letër për qështjën e Kosovës. Për qështjën e Kosovës. D. Ismail Kadareja ka mbajtur një takim sekret me delegacionin e ushtrisë çlirimtare të Kosovës në Paris në ora 3 natës. Kur? Qa periude kjo? Në Rambuje. Në kohën e Rambuje. Dhe pa modesti, po e them se e din njerëzit... Pa thuje në arborthuje që kitë sen aty. Jo vetëm atë, por unë kam organizu takimin. Super. Dhe është në fakt Ismail Kadareja, ai e cili i bindi Hashim Thaçin, Jakub Krasniqin, Rambujen, që të firmosnin. Wow. Dhe doli të nesër me një letër publike. Por fare në fund po e tham me keqardhje. Që zyrtar të lartë të shtetit shqiptar i kanë bërë letra akademisë suedeze, që Ismail Kadares të mos i jepet çmimi Nobel ja. Për letërsi. Kjo është e faktume dhe ta dokumentoj kur dush në thirë të trotuari mu dhe me Vlan Shanajn. Kush dhe Natasha Lakon. Kush ka shkrujt në këtajnë? Më thuj një emër. Ka shkrujt të fundore. Kanë shkrujt. Më thuj një emër, mo. Shqo se ke një emër, thuj, apo është... Kam emra, por aj personi cili ka shkru, do me thonë, ashtë ka qenë person publik. Dhe fare në fund po të them. Nuk ka shqiptar i cili në martë dhe në dasëm ta prish dasmën dhe mortin. Po të futen në rrjetet sociale, që shumë shqiptar të paftyr, ignorant, legena, thuhet anglisht, të cilët edhe për zvdekuri e shojnë të modhin Ismail Kadare, i cili po e përfundoj me fjalin e ti, thot letërsia e madhe kalon gjithmonë për mes ferrit. Ai i kam bjetuar ferrit të komunizmit të Enver Hoxhës dhe është mendja e ndritur që është përkthy në 28 gjuhë të botës. Vetëm në Suedi janë të përkthyera 44 vepra të Ismail Kadares. Është Mane Kadare shqiptare kur s'kam fol më gjatë. Tani më ndihmëm në botë. Mua më çudit logjika e Fred Sakos që sa kishim Kadare gjallë nuk pranoi që është ebre. Shteti ebre nuk pranon që ka një shkrimtar të famshëm ebre në Shqipëri. Dhe Fredi, dhe çudia më e madhe është që ata dëgjojnë Fredin, fillojnë entuziazmojnë me komendet e tyre, sa i zgjuar është, ku i di ky të gjitha. Kadaren, çdo kush nga ne ka takuar të paktën njëherë në përmjet letërsisë ose fizikisht, dhe kur nuk e ka pranuar që ka qenë ebre, por i ka mbrojtur tezën që ka qenë shqiptar dhe do të vdesë shqiptar. E para, e dyta, lagja e ebrejve në Gjirokastër ishte Varoshi, me pak familje, duke pasur dhe afërsi me Janinën, ku kishte një komunitet më të madh, dhe në Palorto kanë jetuar vetëm dy familje ebre, po asnjëherë me mbjermin Kadare. Cilat janë? E para, e dyta, po të lë ti të lexosh, shumë ashtu... Ec, okej, më falj. Më falj. Pra, në Palorto kanë jetuar vetëm dy familje. Edhe dyta, familja Kadare nuk ka qenë familje tregtarësh, Fredi, apo jo? E treta, ajo që është më e rëndësishme, e tha dhe Milajimi, kontributet e Kadares kanë qenë jo vetëm në letërsi, jo vetëm artistike, edhe shpirtërore, estetike, por edhe kombëtare, apo jo? Shumë. Shtëpia e tij, apartamenti i tij në Francë, ishte vendi ku ju jeni takuar para konferencës së Rambujet, sepse edhe delegacioni shqiptar i Kosovës ishte i përçarë deri në ato momente. Shumë. Apo jo? Ka qenë shumë i lidhur me Kosovën, me vërtetë. Po, Albatros, për ta mbyllur temën e Kadares, lutem dëgjove pak se çfarë kualiteti tani ishte që të bënon faktis. Pa duhet ta marr rolin e demontuesit tu pa? Po tjetër. Edhe të montuesit. Te shikues kanë shumë me paqë, me shumë kujdes se dashamirësi dhe mahnitje e ndoqa fjallën e Fredit. Vërtet ishte një rëfim i bukur nga palati Andrave. Edhe ajo shka flet për lëvizjet e hebrejve e tjera ato që ndrojnë. Me gjitha te, kjo prirja antisemitiste, prirja që një popull i vogël që është 4-5-6 milion këtë botën, tjetë fajtor për çdo gjë në këtë botë, menoj që nuk është gjë e mirë kjo. Jo, çdo njeri me vlera që del duhet jetë pa tjetër hebre.
Pa tjetër e bre, bankier, shkrimtar, kjo në vetë vete, bon regull, ta shdojnë, familjar të kadarejës janë gjallë, kadar, ajo kadar më gacmoni që kadar, kadar është pesh, jo kadar, për mua, ajo dhe mund tjetë në origin, në kadarej, në origin hebrejt të largët, dhe mund tjetë, nuk e di, po se ka pranu, se di, brancësi është ai ka lindë shqiptar, ka frimuar shqiptar, ka punu shqiptar, ka jetu shqiptar dhe ka vdekë si shqiptar. Se negocion njëri dhe se vëndëshim. E dyta, mendoj që në këtë tavullin njëriu më kontraverz, më konspirativ është Milaim Zeka, edhe na një ditë Milaimi nuk duhet të aftojmë në tavullin, edhe të flasim, po Milaimi është këtu, është këtë vdes Milaimi, ne do flasim një 7-8 muaj, 2 vjetë, 3 vjetë për Milaimi. Lartë qoftë. Kjo është vërtet, do më dhënë është që një gjithë që Milaimi ka morë pjesë në shumë gjana, dëshmitari drejt për drejt, her me fat, her i ka fund hund, her e ka nëftu, her i ka ndërtu vetë. E nëndësishmja ka qenë aty, edhe kjo mendoj është një vlerë e veçantë rrethit katror. Kjo është e bukur, dimë, ne kemi fond për me Fredi dhe Milaimi, dhe Fredi ka kontribute historike. Atë, tjetër për Kadaren, i pari që ka bërtitur... Ajo që a tha Milaimi për Kadaren, edhe rëndësin e ti në ishë Jugoslavia është vërtet. Ka pas një vëzhgim të madhë, edhe për cilën Kadareja ka qenë i vedishmë. Unë kam qenë një vogël edhe e ndjeja atë dëshprimin e prindërve dhe të tjerve kur i ndishtin intervjisat që Kadareja i jepte për televizionet Jugoslave, edhe se sa i kujdeshëm ishte ajnë ato fjallë, por këta gjithë ishin të doni të ashinin atë Kadarejnë e librave dhe që do shpërthente për popullin shqiptar. A ishte i vërdishëm që çdo pyetje ishte e konstruktuar, ishte tenzioze, ishte kurt. Ishte përkthyer në Jugosllavisht Kadareja? Po, ka qenë. Por dhe ka edhe intervista që ai jepte. Ka një shkrim i tij intelektual, ata tim falë që do. Po ai ka dhënë intervista për televizionin Jugosllave në vitet e 80-ta. Gjenerali ushtris në vdekur është besoj nga gjuhët e para që është përkthyer në gjuhën jugosllave me parathonjen e Recep Çosis. Kush e ka përkthyer? Ismail Kadareja ka bërë parathënien e vdekja me vjen prej syve të tillë, romanit më brillant Recep Çosis, dhe duhet ta dimni diçka që Recep Çosia bëri një shkrim të jashtëzakonshëm për mbrëm me rastin e vdekjes dhe tha, ne kemi menduar ndryshe, por Kadareja ka qenë mendje ndryshe. Kthehemi tash. Ja ta mbaroj këtu dhe direkt mbyllim bashkë. Kadareja ne nuk i kemi përjetu Kadarejnë atë shumë si një njeri që ka luftu sistemin, dhe kjo është njëna për arsye pësa i se ka morë Nobelin. Pëse se fitoj për asë? Sepse ai në atë rezistencën e ti ndaj komunizmit e cila ishte prezente në veprat e veta, ka qenë shumë konspirativ, shumë rrethkatror, shumë i fshehur, edhe sikur të kishte emigru nga Shqipëria, kishte i nga Shqipëria në vitet e 70-a, i pa dyshim do e merë të Nobelin. Po me faktin që nuk ka ikur, sigur ti një eshin vlerat e trare Kadarejës në vitet e 70-a, kur ka qenë kulmi i krimtarisë ti, do i një eshin vlerat Republikës Socialiste Popullore Shqipërisë, si pun është, dhe më dhënë, pun që nuk bëhe ajo. Që është kjo është fakt. Dërsa pas viteve të 90-a, ka ndryshu rëthonat, ka ndryshu shijet, edhe nuk menoj që i kanë lujtë rol këto letrat që i kanë që, sepse personaliteti i njeriut është një gjithë tjetër, jeta privat është një qëka tjetër. Po gjënë së vezin me letra anonime smerën së vezin. Smerën ata me... Ja ta një këthemi. Se këto janë gjera që thua në shdo studio, problemi është të themi diçka të veçantë. Të flasësh për Kadaren është një gjë jashtëzakonisht e vështirë, ai është një matricë shumë e vështirë. Kadareja ka fituar betejën me historinë, ai për shkak të veprës së vetë letrare dhe poetike në prozë dhe në poezi, është një kolos i letrave shqipe. Dihet. Tashi betejën me historinë e kanë fituar dhe njerëz të ndryshëm, të cilët në kohën e tyre kanë qenë shumë problematik, siç është për shembull Sokrati, Perikliu i Athinës, ata janë ndërnuar me helm nga gjykatat aty dhe janë përndjekur si Sokrati më falë. Dhe Kadareja ka probleme dhe dritijet e veta të cilat pas një kohë doarohen ashtu si që arohen
minuset që ka pasur Fanoli, Fajkonica, të cilët nga bashkosit e tyre nuk kishin një dimension nga ata që i kishin njohur drejt për drejt aq të madh. Tashi Kadareja ka bërë vjesh për Stalinin. Po. Për vdekjen e Stalinit ku e ka glorifikuar në 53-shin. Më 73-shin apo 74-n ka bërë dimri vetmis madhe ku ka glorifikuar Enver Hoxhën kundër Stalinit dhe e ka ripunuar dimri madh në 75-n apo 76-n. Po. Ka glorifikuar kinezët në përbjersha dhe pasaj më 78-ën ka bërë romanin Dimri vetmisë madhe ku ka glorifikuar Enver Hoxhën dhe sistemin ton komunist kundër Kinës. Këtë duash me këto temë? Me këta duat them që Kadareja ka ullje dhe ngritjet e ti si figurë politike. Në fillim ka qenë një audhurues i komunizmit dhe i slavizmit, sepse ka studuar në Universitetin Gorki. Pasaj u bë një adhurues i komunizmit shqiptar, kur u izolua kundër slavizmit dhe mori atë pamjen e një nacionalisti. Më vonë, mbas viteve 90, kur u largua në perëndim, nga një njeri që kishte mbrojtur matriksin e sistemit dhe në vitet 90 në Shqipëri, mbrojti matriksin e vendit ku e kishte pritur. Dhe vendi ku e kishte pritur ishte Franca. Dhe çuditërisht nga Franca kanë ardhur shumë udhëheqës, siç është Enver Hoxha, siç është Sali Berisha me ato studimet e tij pas universitare, siç është Edi Rama. Dhe dihet që Franca është në një aleancë ballkanike me Serbinë dhe Rusinë kundër interesave të shqiptarëve. Dhe nacionalistët shqiptarë me të drejtë çdo udhëheqës që vjen nga Franca e shikojnë në mënyrë çuditshme. E fundit që do të them, një nga mëkatet e mëdha të Kadares është promovimi dhe nxitja e grupit G99. Ekziston tashmë publikisht fotoja e tij me njerëz të George Sorosit, siç është Erjon Beliaj, siç janë këta Kristi Pinderi, siç janë këta të tjerë, promovusit e gjithë të gjithë gjendje që sot. Pra, ishte në shërbim të mafjes globale në Shqipëri. Me dashi ose pa dashi, ai nuk e njinte matricën e atëshme. Ky është mendimi i Franca. Ose njifte dhe i shërben të... Direkt mbas publicitetit në demontim, më përpara, tre këshilla, Kardi Shus, mos ju ndani, si bëhet kjo dhe ku gjendet? Kardin Shus, i kemi të drejtoria policisë të Sheshti Wilson, në këpucë shumë cilësore, unë dukem shumë bukur, shumë zotri, kur dalë me këpucët Kardin Shus, dhe kryin punë se gocët pucët i pytin, a janë këtë pucët Kardin, a janë këtë pucët që i veshë... Dhe gjojnë janë Batrosin, se nga kjë sektor se pa është shumë sa thot Fredi, dashuria do fitoj, edhe në takimet mira duhet këpucë mira. Kardin Shus, më syndani, publicitet, 2 minuta, do këthejmi, me sa duket, ka nevoj për demontim kjo tem, kështë që bomba do vinë sot nga Batrosi dhe Milejmi, pas 2 minuta, shkru. Kam rënë në bomba. Pjesa e dytë rrethit 4 orë dashurish mbytyn gjithë të diellën për sot. Mos haroni, fall dorës, janë dyert e famshme të blinduara, dyert e brëndshme. Pjesë e të madhit grupa Red of Fab, kështu që e gjeni ke ish dogana, ke vetëm quhen fall dorës. Fall dorës. Ora, unë po tani gjithmonë e them fall dorës, po pse më ka ngelë fall? Sepse nuk e di më anglisht. Anglishtja ime është e dobët, po do të tregoj një tekst që më ka ardhur për nga një gjë huaj për në anglisht sa do a vitin nga një femër e huaj. Fal dors mos ju ndani. Demontimin e nis Albatros Rejtë sepse me sa duket tema e Kadares ka interes më shumë se çë mendon. Unë mendoj që ka shumë interes për këtë temë dhe është mirë që po e flasim. Natyrisht gjonat që u thanë këtë tavolinë spajtohem absolutisht. Fredi pretendon që nëse këtu i gjunja 7-18 teori dhe tash ti na do fascinohemi me gjithë ato informacione, kjo është domethënë shto mill, shto ujë mos ty kurgjo. Po, dy gjona unë duhet i them. Kadareja që ka bë një gjë të madhe për popullin shqiptar, është që është përpjek në përmjet veprës së ti të korrigjoj padrejtsinë e Kongresit Gjuhës vitit 1972. Duke qenë gjyro kastrit, njëri që s'ka pas asë një lidhje me Gjegnishtin. Por njëjtën kohë ka qenë shqiptar i madh dhe ka qenë i vetëdijshëm. Po, Abdyl Prashi kishte lidhje për sekretarin e lidhjes shqiptare të Gjergjit. Po, mirë, ata merr frymë, merr frymë burr, merr frymë se ne po transportojmë kur po flet, respektojmë ata. Lidhje shqiptare të Gjergjit. Edhe Abdyl Prashi. Okej. Po, fuçi ka. Eci. Tash
Në vidja, Katareja duke qenë një shqiptar i madh, e ka kuptu që në fjallorin, në gjuhën, standartin e 72-ës, është bë aty një intervenim politik, është bë aty një përpjekje me apo qefin diktatorit, dhe kjo është mendimin tim, është fakt, edhe ky e ka rezistu atë në primit veprës vetë. Katareja është Toska, shqiptari i jugut, i cili mas shumë tje ka përmuvu gegnishtën, i cili në veprën e vetë, ka promovu dhe ka përdor fjalë që ne vetë shqiptarët që kemi që vim nga vitet veriore të botës shqiptare i kemi harru. Edhe kjo vlera më e madhe e një njeriu i cili nëpërmjet veprës së tij e ka marrë gjallë shpirtin shqiptar. E dyta te ikja e tij. Shumë njerëz thonë po ai iku në fund andej këndej. Ikja e tij është favori i dytë më i madh që ja ka bërë popullit shqiptar edhe Shqipërisë. Se Shqipëria ka qenë një vend i cili s'është njoft për asgjë, edhe sikur Katareja, edhe përkundrazi është përbuz pikrejt botës, si një depo e Evropës, si një vrimë zeze e Evropës, edhe në momentin kur një shkrimtar i cili kishte një afirmim në atë kohë, ik, pavarësisht që sistemi ishte duke, ai dikush më thon se 3 muaj s'do të bëhet asgjë, po iku një intelektual edhe e dha mesazhin që në këtë Shqipëri ky Ismail Kadare, ky shkrimtar, është i këti vendi, këti vendi të vogël. Vetëm një vepër ka Kadare opozitare, në punë si palati të emrave. Vetëm kjo vepër është opozitare. Të gjitha të tjerat janë konformiste. Mundë thush ka dush, unë kur kam qenë i vogël, kam qenë antar i rinis, marxiste, leniniste, dhe kam thonë, pse në jaboni ky këtë gjë, të rafdoj partin. Po, sikur të adinja, sikur të adinja. Po, të rafdoj partin. Sikur të adinja, dhe shumë si kam e njerë. Por me këtë gjë, me këtë po ike, jenoj, qik, me këtë ike, kush do që ne që e kemi kalu, e kemi diku të tako, që i të dush. Edhe kjo ike ati ka qenë spektakular. Ligjërimi Fredit, duke bërë biografinë Ismail Kadare, pse kur ishte i vogël ka bërë një poezi, edhe ti Fredi ke bërë poezi për Enverin kur ka vdekur, edhe un kam bërë dhe Mila Imi për Titon. Ato ndjesit unë jo tani po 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 disidenti ma unë me kitar 3000 metra në tok do Fredi. Jo jo, ju që ishi me biografi ju qanit më shumë njerëz sa për djeni e parë dhe e dyta. Me të njëjtë gjyshi në vjet 3000 metra në tok ai do biografi për Enverin. Unë mendonja si do me të njëjtën gjuhë që Fred Sarkisian foli në 2024-ën, me të njëjtën gjuhë ka folur ambasadori shqiptar në vitin 1994 Bardhyl Kokalari. Ambasadori shqiptar në Suedi e ka ngopur Akademinë e Shkencave Suedeze me letra të tilla, me raportime të tilla. Kadare ka bër poezi për Stalinin, për Hrushovin, për Leninin. Atë skandal të ambasadorit, po të kjo ka qenë një skandal diplomatik se si takon një ambasadori shqiptar të bëj një mësymje ndaj një vlere kombëtare si Katareja, dhe ajo që është më e keqe, akoma pensionisti Bardhyl Kokalari nuk po kërkon falje publike, dhe ajo që është ende më e keqe, vajza e tij, deputete në parlamentin suedez, Alba Kokalari, deputete e Suedis, ende nuk ka kërkuar falje në emër të familjes, dhe këto janë munduar të dëmtojnë autoritetin dhe vazhdojnë falje kërkohet kur gënjen njeriu, jo kur thot vërtet. Si? Falje kërkohet kur gënjen. Nuk paragjykohet artisti kur në kohë të caktuar. Atë e di komisioni pas. Më fal një sekond. Si mund të më fal? Gjë ndryshe. Nobelisti austriak në vitin 2021. Kush ishte? Një njerëz që për krahu aq më Miloševićin. Miloševićin. Pse mori? Pse mori Nobelin? Sipse no, po ja nuk e shajtë në Austria, të vërtetë. Se shajnë rrëtën e vetë dini që kishtë mbrojtur Milošević. Jo, që nuk ka kritere politike ajo, dhe janë të gjitha gënjeshtra këto që të mjë. Dhe një Shqipëri e vogël nuk ishte përkraje në diplomaci dhe politik për të bërë lobim për të fituar. Do thoja e para. Një do tem tjetër sot, apo? Po, do thoja dy gjëra. Nga që dhe sa menduan njerëzit që puna ka dalë do harro. Ti ke hetuar Suedi? Jo, nga që kolegu im e tha, un po e tregoj një diçka. Se përmend emra Mila Imi, ja e thash un emrin, e mbaj un përgjigjen. Po e them një diçka, domethënë për herë të parë dhe gjalla është ish presidenti Sali Berisha. Fillimisht i kam dërguar në faksin e tij një letër, i tham Sali Berishës, president, i them, un po i baj një shërbim shtetit shqiptar
dhe unë jam kundërshtari jut politik, por duke qenë gazetar po dërgoj këtë fakt dhe e thret urgjent Bardhyl Kokolarin në Tiranë dhe i merr pasaportën e shkarkon si ambasador. Për shkak të kësaj që e pa, kolegujem, do thotë ky, në institutin francez dhe në ambasadën franceze, në gjuhën franceze i kështë thonë ambasadorit, nuk duhet t'jep një këtie në veristi qmimi Nobel një. Dhe kush e thotë, djali i intelektualit matë madhë shqiptar Hamit Kokolarit, i cili ka bërë librin Kosova djepi shqiptarizmet. Por, për ta ditur ju, se qfar mendje në dritur ishte Kadareja, dhe sa ndikoj iki ati, aje përzjodhi ditën kur unë isha në Tiranë, zbashku me 120 gazetarë botror, ku pëmbaj konferenca e ministrave të punve të jashtme të Balkanit. Po mirë, çka ka thënë për përtikun, për të ikur të ambasadave, çka ka zero. Dhe e thotë Italia, zero. Recepcioni është i dakord, kjo është zero. Madrid histori zero. Dëgjom. Zero. Dhe ato ku është agresiv, agresiv, agresiv. Dhe kur zeri Amerikës, kjo haveria jon of the spa, kjo haveria. Dhe kur zeri Amerikës e pyet akademik Recepcionin, si e vlerësoni ikjen e Ismail Kadares, përgjigja është kjo. Ismail Kadareja e din çfarë bën, një, dhe frytet e kësaj ikje do t'i korrim më vonë. Ajo ka qenë gjëja më e madhe që ka bërë Shqipërisë. A jam kronikan i mirë, edhe diçka tjetër do të them. Fundi s'kemi kohë. Kadareja e ka fituar betejën me historinë. Pavarësisht edhe pavarësisht, po gjithmonë ka qenë njëri i sistemit, që ka mbrojtur gjithmonë sistemin. Qoftë kur ishte brenda para viteve 90, ashtu dhe kur doli jashtë, ka mbrojtur Shqipërinë, ka mbrojtur Shqipërinë, Shqiptarinë. Brenda sistemit për Shqipërinë, Shqiptarinë, pa dashur të flas tash për Kadaren. Dua të them që Shqipëria ka nevojë për të ngritur edhe jo ti lënë ashtu që të vend t'u thyen varet siç ja bën me ta tash. Të krijohet një mauzoleum, për figura. Për figurat i cili të jetë mbrojtur nga shteti, me ushtar dhe asnjë prej vareve të mos shënohet, ku të rinë të gjithë korifejnë, pavarësisht se çfarë krau e kanë përkitur politikë, si mi ta trashëri... Edhe në Verogja. Po, këto janë gjëra që duhen parë. Histori e të shumë. E në Verogja, akoma se ka fituar betejën me historinë për këtë moment... Po, mos përpunon për në Verogjën, për desa po jetoj më goa me qana kalene në Verogjën, për të njërëzit të lërësoj me gjak më të ftohtë. Unë edhe... Unë edhe në emrin tuaj për të mbyllur, u kam dërguar i mesazh disa ministrave të kabinetit qeverisë dhe u kam thënë plotësoni, kompletojni emërtimet e universiteteve publike shqiptare, Fanoli në Korçë, e Qerim Çabej në Gjirokastër, Ismail Qemali në Vlorë, Dimitër Gjuvani në Elbasan, Aleksandr Mojsiu në Durrës, Luigj Gurakuqi në Shkodër dhe Universiteti i Tiranës le të marrë emrin Ismail Kadare. Ashtu u tha u bë. Duhet të jetë. Ishte gjithçka, po rrethin 4 orë për sot. Dashur miq, ju presim javën tjetër, sot mbrëmje Top Arena.